Zgjidhja e çdo problemi është njëri nga ibadetet më të bukura që mund të bëjë një besimtar, i cili e ushqen shpirtin e njeriut, i shlyen mëkatet dhe forcon imanin e tij, është namazi i natës. Është e mjaftueshme të falen vetëm dy rekate. Andaj le të përpiqemi që të paktën t'i falim nga dy rekate çdo natë para se të hyjë agimi. Allahu i Plotfuqishëm do të na japë iman, dritë dhe bindje, do të na forcojë në rrugën e drejtë dhe do të na bëjë të vazhdueshëm. Për këtë shkak, Ibn Xhevzi pohon se namazi i natës më së miri mund ta edukojë shpirtin njerëzor. Këtë e dëshmon rasti kur Pejgamberi alejhi selam i pyetur nga Hafsa radijallahu anha për Abdullah bin Omerin radijallahu anhu është përgjigjur, Abdullahu është njeri i mrekullueshëm, vetëm sikur të falte edhe namazin e natës. Pas këtyre fjalëve, Abdullahu radijallahu anhu vetëm pak flinte gjatë natës. Buhariu në Sahihun e tij shënon një transmetim në të cilin thuhet se Pejgamberi alejhi selam i ka thënë Ibn Amrit radijallahu anhu, O Abdullah, mos u bëj si ky dhe ai njeri, i cili filloi të falë namaz nate dhe pastaj e ndërpreu. Duhet ta ringjallim këtë sunet, i cili është lënë pas dore, dhe të cilit njerëzit kanë filluar t'i shmangen përveç një pakice, të cilët i ka mëshiruar Allahu i Plotfuqishëm. Mjafton që besimtari të ngrihet natën, të paktën pak, t'i falë dy rekate dhe pas tyre t'i lutet Allahut të Plotfuqishëm për falje, t'i ngrejë duart në lutje para Atij, i cili i di të gjitha sekretet, i cili ua lehtëson besimtarëve nevojat e tyre, i cili asnjë lutje nuk e refuzon, i cili i kupton të gjitha gjuhët e botës dhe i cili i kupton të gjitha pëshpëritjet. Prandaj besimtari në këtë kohë të natës, le t'i ankohet Allahut të Plotfuqishëm, për mundimet që e mundojnë, për pafuqinë dhe dobësinë e tij, për mëkatet të cilat i ka bërë sepse, nëse Allahu nuk do të ishte i mëshirshëm, kush do të jetë përveç Tij? Nëse Ai nuk do t'i falë mëkatet, kush do ta bëjë këtë përveç Tij? Nëse Ai nuk do ta pranojë pendimin tonë, atë nuk mund ta bëjë askush përveç Tij.